Ekipi i televizionit Tuskana vizitoi fshatin në Kolec të Prespës, një fshat i cili gjatë periudhës së kaluar është goditur rënd nga migrimi i popullatës. Fshati gjallërohet me rastin e kthimit të mërgimtarve për pushimet e zakonshme në vendlindje. Ky fshat është i njohur për kuadrot arsimore që janë shpërndar kudo në hapësirat shqiptare, por edhe në Amerikë e gjithëu. Fshati në Kolec ndodhet buz liçenit të Prespës dhe i ka 120 shtëpi, por gjysma prej tyre janë të mbyllura dhe ato hapen vetëm me rastin e kthimit të mërgimtarve për pushime në vendlindje. Shpërngulja e popullatës nga ky fshat ka filluar shumë herët, diku pas luftës së dytë botërore, për të vazhduar në vitet e 70-ta, por migrimi mjerisht vazhdon edhe në ditët e sotme, sepse shtresat rinore largohen pasi që nuk mund të gjejnë punë në vendlindje. Numri i gurbeqarve nga fshati në Kolec është shumë i madh, ato i gjenë në Amerikë, Australi, Kanada, apo edhe në shtetet e Evropës perëndimore. Një pjesë e tyre kthehen për pushimet verore në vendlindje dhe ky fshat pikërisht gjatë stinës së verës merr gjallërinë me dasmat dhe ahengjet që organizohen në vendin e lindjes për të përjetuar gëzimin familjar së bashku me familjet dhe të afërmit që jetojnë në këtë fshat. Në fshatin në Kolec funksionon edhe shkolla fillore e ciklit të ullët, ku mësojnë 10 fëmijë. Rënja e numrit të nxënësve që vjen si pasojë e migrimit është shumë brengose, thot për televizionin Tuskana profesori Kamber Kamberri, i cili shton se fshati në Kolec krenohet për kuadrut e shumë të arsimore dhe shkencore që i kanë zjerë nga gjiri vet e që sot shquhen për veprimtari të sukseshme në të gjitha fushat e jetës, kudo që ata ndodhen. Fshati në Kolec i numëron shtëpi diku 120-130 që janë shtëpi si fshat, kurse aktive janë diku një 60 prafërsisht aktive. Shtëpi aktive do thotë që ka të shumë të janë. Ku ndodhen pjesa tjetër? Po, pjesa tjetër ndodhet në për botë, shumica janë në shtetet e bashkuarat Amerikës, Kanada, Australi, edhe një pjesë me vogël është në shtetet evropiane, në Suedi, Danimark, Norvegji, e kështu me radhë. Kur ka filluar shpërngulja? Shpërngulja në këtë fshat, edhe në Prespë, si Prespë ka filluar shumë herët, dikund mbas luftës të dytë botërore, po më së shumti rreth viteve 60, 70, edhe vazhdon edhe ta trend, trendi, po basi janë edhe regjimi vizave të kushtëzume, kështu që numri zvoglohet i, por problem është rinia, papunësia e madhe, ka një numër mjaft intelektual, ka kuadro me fakultete që rinë edhe papunë. Kështu që në çdo mënyrë detyrohen të largohen. Po, largohen. Ajo është e vërtetë. Kështu që në sezonin e verës, dasmat që bëhen, për shembull, nëse bëhen 10-20 dasma, nga ato 20 ose 10, 2 maksimum 3 deri në 5 që mbeten aty. Tjerit e bëjnë dasmën aty dhe familjisht shpërngulen në për shtetet të Evropës edhe botës të jashtme. Këtu ka 10 nxënës, në Gerçar ka diku 100, kurse në Resnjë ka 40 nxënës. Të shkollimit të mesëm. Kurse në manastir, për dallim nga Prespa, numri nxënësve është më i madh. Thënë, kuadro arsimor ka në... Kuadro arsimor ka edhe për eksport Prespa, sepse po, Prespa ka qenë baza e shkollimit qoftë në Republikën e Maqedonisë, në Kumanov, në Tetov, në Gostivare, ku do qoftë gjenerata që janë pensionuarë, kanë punuar në për këto vende, kurse një pjesë edhe neve që kemi mbaruar në Kosovë, në Prishtinë, kemi profesor universitar që janë pensionistë. Unë po ashtu rrjedh prej një familje intelektuale, nga familja tonë ka 4.000 doktorat shkencave, gjagja im është doktori pari shkencës në biokimi, që është përngullur
30-20 vjetë për para, edhe ti eshte në Amerikë si profesor universitar. Pasaj kam kimist, matematicient, edhe generata tjetër, pasaj të flasim inxhinier, mjek, vetën shkenca natyrore, një dobësi është e fisit tonë, që smeremi me dredhira, edhe me politikë, e shikojmë punën drejtë.